Po ne e thirën sot kryeshin edhe kryetarët për të bërë përgatitjet për zgjedhje. Në kryeshi u morën vesh për agendat edhe të informimit edhe të punës në teren. Me kryetarë degëve pashtu u morën vesh që ata të bëjnë komisionet zgjedhore të përgatisin propozimet për deputet që do t'i marim nga degët shpejt, sepse nuk ka kohë që të presim për arsye se agenda e Komisionit Qendror Zgjedhor është shumë e ngjeshur, dhe po ashtu për kriteret në cilat kryesisht kërkuam që të jenë njerëz që do të kenë përkrahjen e qytetarëve, do të kenë përkrahjen e antarësisë LDK-s, do të kemi mjaft gratë propozuara në listën për deputet, do të kemi 3, edhe po ashtu do të lëmë hapësirë edhe për veprimtarë tjerë që mund të kemi nga shoqëria civile, nga shkenca, nga informimin, nga kultura, varësisht nga interesimi i tyre që ata ti bashkangjiten në LDK-s në këtë fazë. Për koalicionin nuk kemi vendos me kënd, por kemi lënë hapësirën që tani të diskutojmë, të shofim se me cilat parti do të gjejmë gjuhë të përbashkët, interesim të përbashkët, jemi të hapur për atë për koalicione para zgjedhore. Hapësira është Partia Demokratike? Ndërkaq, jo. Ndërkaq, lëvizjave të vendosja... Tash nuk po flas për to veç e veç, por ne do të bisedojmë ato që shofim që kemi mundësi, kemi besim në rand parë, sepse koalicioni pa besim zbët, pra shu se ishte një veprimi një anë shumë i Partisë Demokratike tani edhe një thyrje e marveshës tonë që kemi parë në koalicion. Ne nuk e shofim se këtë është dëmtuar fare LDK-ja, por e shofim se është dëmtuar vendi, pra shu se është krijuar një vakum cilin do të pësojnë shumë fusha, cilat kemi mujtë të zhvillojmë një normal në këtë vend.